jemi në kuzhinë me Albanën. Ishim duke diskutuar se këto recetat të cilat krijohen, ndryshohen, moderohen, duhet të gjejmë edhe një emër të duhur. Që tjetë tërheqës edhe për ata që do t'a gatuajnë. Dhe për të gjitha ato emra tërheqës dhe për receta tërheqëse që janë, mos mendoni që janë vetëm unë, sepse unë nuk do atë jem shumë egoiste. Po është Niki, po është Rovi, të gjitha mlidhemi për të dhënë ato recetat e duhura që shpresojmë që juve t'ju pëlqejnë. Dhe shpresoj që juve t'ju hynë në punë. Që emër, po emri s'ka shumë vlerë. Po bëjta heqit e hish. Rëndësi ka brumi, ose përmbajtja. Po brumi, shiko, shishin nga afer, shife, urdera, shi. Ke zënë një brum. Kam zënë një brum dhe një super brum. Po këtë super brumin, nëse nuk është kjo mjeli ola, unë s'kam që ti të bëjta din një këtë gjë. I ke zënë me maja, po pa maja? Me maja e kam zënë, shiko. Është e duhura, është e duhura. Dhe për zënin e brumit, nuk mjafton t'i vetëm majaja, pra majaja është gjithmonë në bashkim me sheqerin, unë e di që e kam thënë, e kam sërthënë, do t'a them dhe do t'a rithem disa herë, sepse çdo ditë që vjen është ditë e re. Pra edhe mund t'jetë një anvis e re, mund t'jetë, po do jenë, se kjo rezja e djelit, i tërheq me magnet, s'ka mundësi. Atëherë, adrakadabra, për të bërë këtë, brumin më duhet maja e butë kam vendosur, ju mund të keni, dhe maja të thatë që është dikut të dy lukë kafe. Ose një lukë qaj. Qaj, diçka e tilë, nësë është e thatë. Kërkon më të e përkohë, që të aktivizohet maja e thatë. Maja e butë është jep një rendiment ose një rezultat më të mirë. Pra kemi majan, kemi qumësht dhe sheqerë. I lëmë të aktivizohen pak fare këto. Në moment ne dështojmë pjesën tjetër, qumëshin nuk duhet të jetë iftotë. A dini ju se që farmi pash sot, mora qumëshin. Pra qumëshin për të zëna të kosin që në basë juve ju duhet shpetë, mora qumëshin nga frigoriferi. Pra qumëshin iftotë, pra e mora e vendosa direkt një gotë qelqi dhe gotën në qelqit e kam vendosur në mikrovalë. Do thoni ju që doli, jo nuk doli qumësh, del kosë. Pra për të gjitha to anvisa që duan shpetë, kose zihet dhe vëndë të jetë iftot në frigorifer, e vëmë në enën e qelqit, e lëmë në një nëzëtësi maksimale dhe shikoni që ju e kini kose. Pra një loj, si kur prihet, qumështi, se kosi që e duam, është kjo rezultati? Kjo është, kjo është rezultati. Unë thjesht kam ndryshuar gotën tani. Shumë interesantë. Pra ishte hera e parë që unë endesha këtë... Pra nga frigoriferi që është iftot dhe kalon direkt në mikrovalë. Po, në gotë qelqi. Ka ndryshim tasi plastik me gotën e qelqit. Ta dini këtë gjë, pra është, unë nuk e di më tepër ta sqaroj, nuk e di dhe më tepër, por pa tjetën e tasin plastikën nuk e fusim brënda, sepse nëzëtësia bën atë të betër, dhe bën të shironë dhe bakterje. Mund të jenë shumë loj bakterjesh që ndihmojnë zënjën e kosit, si kurse dhe të qumshi, dhe nuk ndihmojnë në proceset të tjera. Pra, në enë qelqi, provojnë edhe më thonim. Sa për disa të interesuar, djene donim të përgjigjeshim faktikisht, po telefoni unë byllë në momenti që ishim bashkë, dhe për profesionin tim të pyesni, mos nguroni, mos hezitoni, unë jam e hapur, profesioni im është shefi kuzhine, e specializuar në shefi internacionale dhe aziatike. Të faleminderit, zotëri, që u interesove për profesionin tim. Po mimi se... Këto janë pyetje që cilët i bëjnë të gjithë, ne nuk arritëm do të dëgjojmë këtë pyetje në fakt. Nuk e dëgjojmë edhe shikuesit këshu që nuk ka. Pra, me këtë brumë... Nuk të japim shpjegim. Jo, pa, duaj, shikë, është për derë sa në ndjek, pa tjetër që unë e kam i detyrim moral, që të përgjigjem të gjithë anvisave, të gjithë ndjekësit, sepse na falin ka shumë dashuri. Qarë, po edhe kur të dëgjojmë dhe pyetje në edhe anvisat, pra që të jenë në djeni dhe në djeni. Gjithësi, numëri ju në shihapur, komunikojmë, pyesni, telefononi, rreth recetave, që ahi e shpje që e në këto, kjo gatimi parë që do të filloj Albana tani të tregoj procesin e punës. Për para se të fillojmë procesin, le të rendisim produktet, shojmë së bashku se çfarë na duhet për përgatitjen e qahijeve të shtëpisë, çfarë janë këto, le themi, kulaçka, shofim rezultatin në fund se do të jetë. Kemi marë 1 kg miel ola atlas për përdorim të përgjithshëm, për çdo përdorim. 2 filxhan qumësht, 3 kokra vezë, 300 gram gjiz ose djath i thërmuar, 150 gram gjalp ose 3-4 lug vaj ulliri,
2 luk gjele maja buke dhe pak skrip. I gatuajmë së bashku, tregojmë hapasapi procesin e punës. Kemi zënë brumin si fillim, duke e lënë të fryhet, të vi paksa, dikut e 30-40 minuta. Nëse ambienti është i ftohtë dhe brumi ka qenë më i ftohtë, më i fortë, dihet që brumi del i fortë. Un kam dashur që brumi të jetë pak më i butë. Por ja që nuk e kam arritur që ta bëj të butë. E punoj me dorë dhe nëse ne duam shumë mirë, i shtojmë pak çfarë vaj dhe arrim atë butësi që ne duam. Nuk po i shtojve vaj fare. Janë të buta, pra edhe nga fryrja që ka qëndruar pak. Edhe një pjesës e vogël këtu dhe e shtoj. Nuk ka shumë nevoj, sepse do ta hap si pet dhe le të jetë e tillë. Do shtoj. Masën e miellit. Pjesën tjetër. Të lyër, kur janë të forta, pa tjetër që nuk arrin atë ngjitjen që ne kemi frikë. I largoj të gjitha, sikur se të kosë. Lënë kështu si të tregull, ta, nuk ka kujdesur që ti jenë... Ska fare problem. Kë kosë se duhet, më treguam thjesht procesin. Duhet recita tjetër. Po. Do t'i pjekim të ne, apo do t'i kalojmë në... Bëjmë hapjen, do t'i kalojmë në tavë. Në tavë, okej, ja ku e kemi dhe tavën. Pra thash që është i fortë brumi. Sa më shumë t'a punoj, sa më shumë... ose në të kundur të, në të kundur të, nëse unë nuk dua ta bëj tek tava 4 ore. Pra ne japim formën që duam, gjithsesi, ajo to janë shumë të votë klakulaçkat. Shka problem fare, të fundoret, mua nuk ka problem, sepse do t'i... Uniki, të majmë më mirë atë tavën e bardha atje? Rumbullaken, duke qënë se dhe forma e vetë kulaçkave është e tillë. Nga që është jo e punuar mirë, pa tjetër. A do t'a luem pak me vaj? Do t'a luem me gjalpë. Ska luem me vaj atë pak. Ka të tjera. Edhe. Nuk më shqetëson fare fakti, shiko, sepse... E reguloj vetë në këtë pjesën këtu. E reguloj vetë. Dhe e risa të bëj, edhe të tjerat. Tani, pas këse do vendosim djath ose vesë, si është procesit? Po, të qëndroj një cikëm të bëhen petët, edhe të qëndroj pak të bëhet ajo farja. Mos haroni furën e parangrohur në 200 gradë. Pra, për të arritur atë rumbullaksin e mirë të petës, pa tjetër që lëvizim petën gjatë gjithë kohës, për t'i dhënë formën e duhur. Shtoj miell, shtoj miell, edhe i japë sërisht, pa tjetër, nëse ju doni me njëse shte. Po, nëse fura është e hapur, nëse duhen të thata, e vendosim të thajet aty? Jo, ja, kështu. Apo se thjesht të largohet pak lagështia duhet në ambient, në temperaturat e ambientit. Tani, kam një tas aty unë? E kemi këtu tasin, do të përzijem... Me një pjerun të lutam, edhe vezët i bashkon. Pa tjetër do të shtoj t'u unë edhe pak zvaj, gjall. E pjesën tjetër... Pra mbushja e tyre do t'jetë me djath, me vez dhe me pak zgjall. Pa. Ushja i shtypim në djath të bardh. Dhe pet mbushje, pet mbushje, ose në çdo dy pet bënim mbushjen. Varet sa të rënd e doni ju qahien. Është qahia e çamëris. E çamëris. I përshëndes anvisat çame.
për guzhinën. Do them të drejtën, për guzhinën e mrekullueshme. Po, po. Për guzhinën e mrekullueshme që kanë. Shquhen për manxuranën. A, shquhen për manxuranën. Dhe gatimet me rozmarin. Po, dhe rozmarin. Bimët të cilat janë... Rozmarina dhe manxurana është që e përfaqësojnë guzhinën. Po kemi gjithë ato bim në fakt, krenari kemi, krenari të gjitha trevave, zonave ku rriten edhe që shumë mirë që ja dim dhe vlerën për t'i përdorur, sidomos jugu i përdor shumë bimët. Menten, energjikun. Ja, pra ku kemi të hapura dy. Ja, ku kam pek të hapura. I largoj. Tani këtu bëj një masë e tillë. Me tjetrën. Pra niki tani në çdo pet, një lukë edhe e di vetë. Derisa të kemi të gjithë masën që ne ta kalojmë. Një recetë pak a shumë të ngjashme, mbaj mend, kemi gatuar që gatuan juglindja, po ande nga ne gatuajnë me, po me petë, po më duket jo me brumë të ardhur, petë që hapen njëra pas tjetrës dhe mbushen me djathë me hudra, po, si petullat të... Shira. Po jugu, po, po veriu, po. Po këto me janë tradit, këto janë guzhina? Këto janë gatime tona, qëfar? E njëti proces, e njëta procedur pune, ishte edhe për gjizanikun, dhalanikun, kë kemi bërë njërë këtu në guzhinë. Po hiranik, po qa s'kemi bërë? Po qa nuk kemi bërë? I qeshin bër. Petët, ishte një brumi hol, faktikisht, si brumi i krepave, i shtonim të këtepsia, dhe pastaj i pishnim në furë. Pas i piqesh e pak, e mbushnim me gjizë dhe kosë, ose djathë. Ro, petën e kemi të duhur. Aqë, këtu. Nuk e hapa ansoreve, sepse nga pesha e petës, ajo shkon në vënë. Ja, vetë. Të bësh edhe nga pak së përkati me gjallë, e ke ku e ke tani. Ti vëmë në shdo të petë, më mire bëjmë mbushjen e duhur. Ja, tani. Po të doni shumë mirë, mund të shtoni edhe shdo të petë, po të doni. Si të doni ju? Ajo, shtresa do tjetë. Do dalim petët. Jepi dhe pak nga ansorja. Shumë ansoret, i bëjmë më pak ansoret. Që mos të kryohet ajo pjesa si duna e rëllës si për. Ja, edhe këtë këtu. Një duk vaj. Po. Nësë përkasim. Nëse ju doni shumë mirë, mund të ashtoni gjelpin me vajë. Shumë mirë. Pra miel dhe shikoni që kur shtoni mielin, pa tjetër që peta hapet, shumë mirë. Sa vjen, ju e dini shumë mirë që peta rregullohet. Pra, brumi zbutet është nxehtësia, plus që është edhe që unë e punoj tani. Gati për petën tjetër, të cilën do ta sprokasim me vaj. Është momenti që yndyrën që kemi zgjedhur me gjalpin. Bëjmë tërheqjen. Na kanë mbetur edhe dy kulaçkat e fundit për ta vendosur më pas në furrë. Do ta presim në copa apo do të kështu? Po, do ta presim në kuadrat ose disa kanale që të vendoset edhe në yndyra përfundimtare. Në nuska si themi ne. Po. Në romb, në rombe, në rombka, si të doni juve. Ja, pra e hapi, mirë. Të këtu. Në përfën i dhe që poshtë edhe tjetën edhe. Më i kombino kemi sot. Po! E po tani do të bëjmë një rëdzinë, edhe në veshje. Ah!
A. Bukurin e veshjes. E kemi vendosur, po. Ti e ke nga dyqani jot, unë kam nga Pasarel. Kështu që i falenderoj gocat e Pasarel. Kemi një telefonat. Tamande për Pasarel. Shumë çmime ekonomike faktisht dhe cilësore robat i kanë shumë të mira. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët, zonja, nga na telefononi? Nga Fieri, me Albanën, me Nikin. Po, bashkë jemi, bashkë, drejt për së drejti, këtu jemi. Ju përshëndet, jemi shumë të mira. Faleminderit. Unë jam një ambis qame, por po ju shofë që po gasuani qahin. Po, si po të duket? Me një ndryshim që neve nuk i hedhim maja buke. Tek brumi. Po, te brumi. Të gjitha të tjerë, që janë në... Okay. Keni kos, këtë djathin, vezën, qumshtin, gjalpin në pet, edhe qumshtin. Në base, brënda të një të shumë, dhe në Juglindje, ku kemi gatuar gjizanikun, dhalanikun, qa ishte një tjetër që më the, brënda shatrave, ose në zonat të cilat janë më largë, ose më afër, kanë ndonjë marifet më të vogël. Ne e provuam sot, sepse nëse na ke ndikur, kemi gatuar edhe një herë tjetër në formën e gjizanikut. Pa maja. Sa po e përmënda për para se të telefonoje, receta e ka pa maja, sot e provuam që të ketë më tepër volum. Të shojmë, të provojmë, të testojmë, të shiojmë. I hodhe dhe vajnë këtu? Jo, këtu si kam edhur vajnë. Kështu që është një recetë e vjetër fare. Të përshëndes që pa tjetër, shumë e vyër. Ku e kam zonjën? Na iku zonja e Fierit? Të përqafojmë. Ju ndjek çdo ditë. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Thuaj, çfarë ke gatuar sot? Ke gatuar në recetë tradite nga Çamëria apo një diçka tjetër? Jo, sot bizele do bëj, po mendosha që ti bëj me mishpula apo jo, nuk e di si do më japi një mendim Albana. Bizele dhe mishpule? A kombinojnë? Në do nga mendimi im që e kam provuar, nuk më ka shijuar. E tha për para. Jo. Ajo është. Bizelet, barbunjat, të tjera të bishtajore, s'para e kanë nevojë për mish. Kan vetë proteinat e tyre bimore. Drejt, shumë e drejt. Dhe realisht nuk ka nevojë shumë për mishin. Kështu që bizelet mund të kombinosh vetëm me qep të njoma, mund të kombinosh me patate dhe karot, varet si e do familja, si e do dhe ti. Si e ke më kollaj për të gatuar. Po, blore pa mish dhe ta provosh që ke për të marrë një shje më të mirë. Mos haro dhe koperin, se i shkon shumë bizeleve. Dhe ju bëftë mirë. Dhe falemderit që more, shumë falemderit. Edhe një e një përshëndetje shumë të fuqishme për anvisat e Çamëris. Më punë, pëse s'ja rodha dhe këtë tjetërën që më ngelli kjo pjesa? Jo, nuk do t'ja hidhje, sepse si për nuk më duhe. Si për jo e jo, si për vetëm po i hodhen qik gjallë, po se... Gjallëpin të gjithën tani. Që të shkryfohen edhe petët. Tani gjallëpin që të gjithë masën e gjallëpit e shtojmë. Kryesisht edhe këtu në përkanalet. Po, nëse në kanë gjellur pak gjallëp këtu, jo, gjithë hidhët, sepse kërkon që të ngopet peta. Të lumëshin duar, të lumëshin duar. Kjo ishte pra receta e vjetër, e Çamëris, e anvisave të cilat e kanë trashëguar brez pas brezi dhe kënaqësi të dëgjojmë nga zonja që njohin recetën, që është në ditët e sotme dhe pse kjo është recetë e vjetër e gjysheve. Ne kemi sjell sot për të gjithë ju, kërkoj edhe një herë ti lexoj përbërësit, çfarë na duhet për përgatitjen e qahije shtëpie, 1 kg miell, 2 filxhan qumësht, 3 kokra vezë, 300 g gjiz ose djath i thërmuar, 150 g qalp ose 3-4 lukë gjele vaj ulliri, 2 lukë gjele maja buke dhe kryp. Zonja që telefonoj nga Fieri që ishte Çame, tha të gjitha produktet janë pjesë e traditës si që gatuajmë në qahijen, përveç se brumit me maja. Pra ju mund të zgjithni, ta gatuani brumin me maja ose pa maja. Ne kemi sjellë në të dyja variantet. Në fakt, sot e provuam që të provojmë atë fryrjen edhe trashësin që do të marrin copat kur ta servirim dhe ta shijojmë. E vendosim në furë për të pjekur,